rezoluta është akt obligativ i cili miratohet me votat e të gjithë e shumicës së të gjithë deputetëve, jo atyre që marrin pjesë në votim, por të gjithë deputetëve që i vjen gjallët e një vota, edhe karakteri i rezolutës në të ardhmen ka me qenë shumë më, përpos që do të jetë obligativ, do të jetë i fuqishëm, edhe gjitha subjektet politike, grupet parlamentare do të kenë çështje konstruktive që jo për çdo gjë me paraqitë rezolutave.